Mirëmbrëma të nderuar shikues të televizionit 7, është ky edicion i lajmeve orës 19:30 në Fokus, do ju njohim me disa nga ngjarjet kryesore që kanë shënuar këtë ditë. Shtohen rastet në klinikën e pediatrisë në qendrën klinike universitare të Kosovës, çdo ditë po trajtohen mbi 100 pacient. Rritet numri i elmimeve në ushqim, vetëm 2 fëmijë me virusin COVID. Zjari që ka përfshirë bjeshkët e Prevallës po zgjerohet, shtohet mobilizimi nga KFOR-i, FSK-ja zjarfiksit të udhëheqësit komunës së Prizrenit. Pushuesit ankohen se po ju përkeqësohet shëndetim. Mëngjesi pas akon në një lokal të Prishtinës, një rrahje mes disa personave eskalon deri në përdorim të armëve, mjeteve shpërthyese, si pasoj plagosën dy vajza në të 20-ta dhe një djalë rreth të 40-tave. Krejt papritur, lëvizja vetëvendosje rikthehet në muajt e fundit të mandatit të rastin e Astrid Daharit, implikon AKI-n, Policinë e Kosovës dhe Prokurorin për arestimet aktivistëve të saj. Lidhur me sulmin kundër kuvendit Kosovës, atakojnë edhe Hashim Thaçin e Kadri Veselin, marrin kundër agime nga PDK-ja. Ministria Tregtisë sakton marzhën e fitimit për pompat e derivatëve nga shoqata naftëtarëve ankohen për vendimin, e thonë se nuk u njoftuan fare ekspertët e drejtësisë, thonë se me këtë veprim qeveria po e shkel kushtetutën. Thuaj të nga tjeta, shtëpisë të ndë të re. Qëndresa e re, pjesë e Bau Holding. Edicionin e Fokusit të kësaj të hënë e nisim me zjarrin që tash e disa ditë ka përfshirë bjeshkët e Prevallës, e i cili ende nuk është arritur të mshuhet. Kjo përkundër aktivizimit të gjithanshëm dhe intervenimeve edhe nga ajri, derisa pushuesit atje po thonë se po ju përkeqësohet shëndeti, KFOR-i, FSK-ja, zjarfiksit të udhëheqës komunal të Prizrenit kanë zhvilluar takime për ta përmirësuar situatën. Nga Zvicra erdhi në Preval për të kaluar pushimet. Ajri pastër ishte arsyeja kryesore që Ismet Kastrati zgjodhi këtë destinacion. Por cilësia e tij ka ndryshuar që kur zjarri ka kapluar bjeshkët e Prevallës. Sipas Kastratit, kjo është shumë e dëmshme për shëndetin. Adila më djeg marohet ku t'i ki kushtit me andan e vitit. E kom qefe para jemja më djeg, ma para jemja, e tani veç mas më dëmtu këmbalë. Ai tregoi se gjatë ditës ka pa lëvizje të helikopterëve që nuk intervenua në shuarjen e zjarrit. Nga ora ka pasur në ora 10 intervenime veç në vizitë kanë bërë dhe kujto tjetër. E shqetësuar nga kjo situatë është edhe Zakrije Harifi, e cila këtu erdhi nga Gjermania. Për krejt të domë, që ta që jonë qëtu edhe na që kena orë me dispushime. Por si pas zjarfikësve në komunën e Prizrenit, pushuesit nuk kanë pse të shqetësohen pasi gjendja deri më tani është nën kontroll. Ata bënë të ditur se evidentimi shkaktarit në këtë fazë është i vështirë. Kemi intervenu, nuk kanë shqit, nuk kemi intervenu, kemi bu brezin darës, po shkakterinit vështirë, po na pa mundëson edhe neve si zjarfikësatje, kemi kërku ndihmën e KFOR-it. KFOR-i është nën vëzhgim. Sot kanë qenë helikopteri ka vëzhgu terenin edhe presim ndërryrë. Gjithë kjo situatë si pas Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës në Prizren erdi si rezultat i neglizhencës nga udhëheqësit e komunës. Fori e ka refuzu ndimin për shkak të gabimeve në hapa. Është intervenu me vones, shtabjo formu me vones, nuk dihem për gjithësit e shtabit, për këtë arsye edhe Fori ka refuzu. Por këtë e mohoi drejtoresha e emergjencës e sigurisë në Prizren, Ramize Sinanaj. Kjo është e vërtet që ka refuzu, KFOR-i është duke e vëzhgu situatën në mënyrë që kur ata e shojnë të arsyshme nëse duhet me intervenu apo jo, si pas regulores që e kanë, duhet të intervenojnë vetëm kur rizikohet jeta e njerëzve dhe kur rizikohet infrastruktura. Për të lokalizuar zjarrin në këtë pjesë, këtë të hënë zjarfikësit, Agjencia e Emergjencave Pjesëtare të Komunës së Prizrenit, Forcës së Sigurisë së Kosovës e KFOR-it të zhvilluan një takim. FSK tashmë po bën studimin e terrenit nga ajri për të parë se cilat janë hapat që duhet të ndërmerren. Me zjarru përballë edhe komuna fqinje e Prizrenit Suareka, madje aty po thuhet se bëhet fjalë për zjarrvënje të qëllimshme. Megjithatë ende nuk janë kapur të dyshuarit. Sidoqoftë ju ftojmë të ndiqni pamjet pa koment të këtij akti që për autor ka njeriu.
E zjarët po vinë mu në një kohë me temperaturat e larta, për çka Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike i Kosovës ka publikuar rekomandime për të mbrojtur nga to. Kjo pasi nxehtësia ekstreme mund të përketsoj gjendjen shëndetësore të personave që kanë sëmundje kronike. Për këtë, Ministria e Shëndetësisë ka apeluar qytetarët që gjatë ditëve kur temperaturat janë të larta të ndjekin në rekomandimet e IKSHPK-s. Në një postim në faqen zyrtare, Ministria e Shëndetësisë thotë se kjo thirrje bëhet për të mbrojtur shëndetin e qytetarëve, po ashtu kanë paralajmëruar se varësisht nga situata meteorologjike, nëse është e nevojshme, Ministria e Shëndetësisë do të ndërmarrë masa për kufizimin e orarit të punës. Në varësi të zhvillimit të situatës meteorologjike, nëse është e nevojshme, kjo ministri do të ndërmarrë masa dhe për kufizimin e orarit të punës, thuhet në njoftimin e Ministrisë së Shëndetësisë. Apel për kujdes nga temperaturat e larta po bëhet edhe nga klinika e pediatrisë, aty ku edhe më për shkak të nxehtësit janë shtuar rastet e po trajtohen çdo ditë mbi 100 pacient. Aty është rritur edhe numri i helmimeve në ushqim, ndërsa vetëm 2 fëmijë janë të diagnostifikuar me virusin COVID. Është kontrola 60 që po bën që nga fillimi i orarit këtë mëngjes. Dy fishi saj është mesatarja trajtimeve që ofruan në klinikën e pediatrisë në qendrën klinike universitare të Kosovës, pothuaj se gjdo dit. E vetëm në muajin e fundit, numri i fëmijeve që po pranojnë shërbime mjekësore është rritur. Është vërejt shtimi i fluksit pacientëve me ardhin e mërgjimtarve, por sidomos në shtimin e numrit pacientëve kanë ndikuar temperaturat e larta. Rritja numrit të pacientëve ndërlidhet me këto simptomat të miturve. Kemi pas numër të madh fëmijëve që janë vizitu me simptoma, me vjedhje, me barkqitje, por edhe me temperaturë që ka zgjatë 4 deri 5 ditë. Me COVID, numër më i vogël i rasteve ka qenë, për momentin 2 kemi që janë të spitalizuar, gjendja tyre është stabile, ndërsa me etetenilit jo. Për këtë doktoresha, Fërdita Selmanaj ka edhe disa rekomandime. Të mos dalin kohën kur është piku i të nxehtit, edhe fëmijët të kenë kujdes që të pinë sa më shumë langje, do me thonë. Ajo ka apeluar për kujdes edhe ndaj temperaturave të larta. Në ambientet e QKUK-s, konkretisht në emergjensë, sot trajtim morën edhe dy vajza rreth 20-tave dhe një djalë rreth 40-tave. Kjo pasi që të tre u plagosën pas një përplasje që nisi u zhvillua në një lokal të Prishtinës, dhe cila eskaloi deri në përdorim të armëve e mjeteve shpërthyese. Me të zbardhur dita, u dëgjuan krismat e armës në kryeqytet. Në një prej lokaleve në periferi të Prishtinës ndodhi një rraje. Aty u përdorën edhe armët e zjarrit, por ky nuk do të ishte armatimi vetëm. Nga një mjet shpërthyes që hodh në mes të lokalit u plagosën 3 persona. Dy vajza rreth të 20-tave dhe një djalë rreth të 40-tave u dërguan për trajtim në QKUK. Sot në mëngjes ka hora 8. Në qendrën klinike universitare, konkretisht në qendrën emergjente, janë pranuar 3 pacientë, prej të cilëve një mashkull dhe 2 femra, me lëndime në ekstremitetet dhe pjesë të ndryshme të trupit, nga një met plasës. Me njëherë pas pranimit, ata janë nënshtruar ekzaminimeve mjekësore, për çka është konstatuar se gjendja tyre është stabile. E për lëndimet e tyre, mjeku Avdosh Bajgora dha më shumë detaje nga ambientit e emergjencës. Të njëra paciente ka pas lëndime në pjesën e krahut dhe të parakrahut, ku pjesët metalike të mjetit shpërthyes janë prezente ende në ekstremitetin e saj. Të një paciente tjetër fragmenti ekziston në pjesën dorzale të krahrorit dhe të një pacient tjetër lëndim të krahut dhe eskoracion të sklerotikës së syrit. Ky i fundit është transportuar në klinikën e oftalmologjisë për trajtim të mëtutjeshëm, ndërsa dy vajzat janë liruar për në shtëpi. E nga prokuroria themelore në Prishtinë deri në orët e pasdites nuk kanë njoftuar për ndonjë person të arrestuar.
Lidhur me rasin e ndodhur sot në lagjën Veterniku në Prishtinë, ju njoftojnë se pas pranimit të informatës nga policia, prokurori kujdestar nga Departamenti për Krime të Rënda i kësaj prokurorie ka autorizuar të njëjtit i ndërmarrin të gjitha veprimet e nevojshme hetimore, të cilat do t'i ndriçojnë rrethana të rastit. Nga hetimet preliminare dyshohet se pas një mosmarrveshje mes disa personash ka pasur të shtyna me armë zjarri dhe nga kjo ngjarje ka mbetur të lënduar 3 persona. Meq rasti janë dërguar në ÇKUK për të marrë ndihmën e nevojshme mjekësore. Një tjetër person është plagosur të dielë në Prishtinë, ndërsa edhe për këtë rast nuk raportohet për të arrestuar. E tetë rastet të dhunës në familje janë raportuar vetëm në 24 orët të fundit në Kosovë. Në gjitha këto gratë viktima kanë qenë, në gjitha këto raste viktima kanë qenë gratë. Në 6 prej këtyre rasteve të dyshuarit burra janë dërguar në mbajtje, një është liruar në procedurë të rregullt dhe një është në kërkim nga policia. Dy raste janë raportuar në Lipjan, i dyshuari për rastin tjetër që ka ndodhur në Pejë është në kërkim nga policia. Edhe i dyshuari për dhunë në familje për rastin që ka ndodhur në Rauvec, thuhet se është dërguar në mbajtje. Ndërkohë organet e sigurisë e drejtësisë ka kritikuar sot partia në pushtet vetëvendosje përmes Sami Kurteshit, një zyrtar i partiak që ka prirje ta bëj këtë në çdo kohë. Akuzat nga tyre u hodhën duke e rikthyer edhe një herë në diskutim publik rastin Astrid Aharit, aktivistit të vetëvendosjes, për çka partia që udhëheq me vendin nuk kurseu as dy ish lider të institucioneve që janë aktualisht në Hagë, Hashim Thaçin e Kadri Veselin. Fillimisht u paralajmërua si konferencë. Më pas organizimit tyre, filloi të marrë për masa me të mëdha. Kur u pas aktivistët e lëvizjes vetëvendosje po vepronin si në kohë të vjetra, atëherë u shtua dhe prezenca policisë. Para Prokurorisë Speciale të Kosovës, dhjetra prej tyre shfaqën disa fotografi e që vëmendje merr te slogani Drejtësi për Astritin. Në këtë aksion simbolik morën pjesë edhe familjarët e tij. Kur këta aktivistë të tjerë dalën që të gjithë para objektit të prokurorisë, zyrtari vetëvendosjes Sami Kurteshi e filloi deklarimin. Mos veprimet e prokurorit special Afrim Shefkiu, që tani 3 vjet e 9 muaj e ka mbajtur rastin edhe shkon në pension pa e përfunduar hetimin për rastin Deari. Ma di edhe sulmin me prejët të Kovendi Kosovës me 4 gusht e 2016-ës ish avokati i popullit e quajti si inskenim. Gjykata apelit ka vërtetuar se nuk ka as një dëshmi të vetme, as një fakt të vetëm që i fajson të arrestuarit do të aktivisteve vendosës. Ky përmendje dhe presidentin Hashim Thaçi e kryekovendarin Kadri Veseli si urdhërdhënës të këtij akti kriminal. Urdhri ka qenë politik nga maja e shtetit, fatkeqësisht në atë kohë nga presidenti i vendit dhe kryekovendari, që edhe në mjetet informimit kanë pranuar se është vrasje e rasti e Astrid Deharit. Edhe ata kanë dhënë urdhër të drejtë për drejtë veglave tyre në prokurorie, në gjykate, në AKI, në polici, për me inskenu të rastit. Në lidhje me këto akuza, gjatë ditës për mes një konference për media, kanë reaguar dhe nga Partia Demokratike Kosovës. Sot janë bërë më shumë se 3 vite që lëvizjeve vendosje është në pushtet dhe nuk ka bërë asë një hap për të zbadur të vërtetën e rastit tragjik të Astrid Deharit. Për kundër premtimit vazhdushëm sa ishin në opozit për zbardhin e tij të plotë. Reagime ka pasur edhe nga Lidhja Demokratike Kosovës si edhe nga shoqëria civile. Ndërka që Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës ka reaguar pas deklaratës së Sami Kurteshit të vetëvendosjes ndaj medjave. Antari i vetëvendosjes në KQZ në një konferencë ka sulmuar mediat për rastin e aktivistit të kësaj partie Astrid Deharri. Kurteshi ka akuzuar Klan Kosovën, Ekspresin dhe RTK-n për rol negativ dhe dezinformues, sidomos me nxjerrjen e gjirimeve të paautorizuara. Në atë kohë RTK-ja mbulon të gjithë propagandën kundër lëvizjes vetëvendosje dhe arsyeton të arrestimet. Kjo si pas AGK-s është një deklarate papërgjeshme dhe rezikshme Kurteshit që akuzon mediet në lidhje me rrethanat e vdekjes në burg të Deharit. Si pas tyre, deklaratat të tila bën në rezik sigurin e gazetarve të këtyre dy medjave dhe janë të papranueshme.
Reagim, por përmes protestës pati sot nga shqiptarët e Luginës. Ata protestuan në Bujanoc me thirrje kundër shtypjes e diskriminimit, kundër pasivizimit të adresave dhe për identitet e dinjitet. Duam Libra Shqip, stop pasivizimit selektiv dhe kthema adresën. Këto janë vetëm disa nga kërkesat e shqiptarëve të Luginës që protestuan të hënën për identitet dhe dinjitet. Me këtë motë në fanela dhe me flamuj kombëtare amerikanë në duar, protestuesve ju priu përfaqësuesi i komunitetit shqiptar në jug të Serbisë, Shaib Kamberi. Vëvrani vazhdon me avazën e vjetër të trajtimit të shqiptarëve si armiq, popull i rendit të dy, që nuk meriton pjesëmarrje institucionale. Ka vazhduar me diskriminimin, me mosnjohjen e diplomave, me mos integrimin, me pasivizimin, me kufizimin hapësirës normale për jetesë, që ka shkaktuar val migrime shtetërinë tanë. Posti pjesëmarrës ishin edhe kryetari i APSH-s Ardita Sinani, Nevzat Lutfiu, kryetari i Këshillit Kombëtar Shqiptar, Ragmi Mustafi i PDSH-s, Shqiprim Musliu i LPD-s dhe shumë personalitete tjera nga jeta politike në Lugin. E të gjithë janë të mendimit se askush nuk ka më shumë sfida se komuniteti ku këta bëjnë pjesë. Ne jetojmë brenda një shteti ku etnia më e urryer janë shqiptarët. Edhe pse ne jemi në toga tona, nuk i kemi uzurpuar. Për kundrazi, kemi qenë shumë më shumë se sa jemi sot dhe shumë më gjerë se sa jemi sot. Ndërkaq konkretisht për problemet që hasin studentët e tij foli profesori gjuhës shqipe Lukman Misini. Në mungesë të teksteve të lejuara shkollore, profesorët vijojnë në procesin mësimor me shënime dhe mënyra alternative. Vendet e rajonit ka kohë që përdorin mjetet më të avancuara në sistemin edukativ arsimor. Neve po vazhdon të namohet sigurimi teksteve shkollore. Si pas regjistrimit të fundit të popullsisë, shqiptarët janë pakica 4 më e madhe në Serbi, përkatësisht jetojnë 61.687 shqiptarë. Derisa shqiptarët në Serbi protestojnë kundër shtypjes, gjandarmëria e këtij shteti edhe një herë ka bërë një provokim të zakonshëm, duke patrulluar në bjeshket e Corovodës, e cila mbahet me komunën e Istogut. Dëshmitarët e këtij momenti cilësuan si lëvizje të dyshimt. Ishin nisur për në bjeshket e Istogut për të kaluar vikendin. Por një grup duka gjinas aty mësuan si nuk ishin të vetëm. Në vendin e njohur si Bjeshka Corovodës, këta hasën në gjandarmërinë serbe. Vjetra ushtar serb të amatosur po qëndronin të kamufluar në pyjet e zonës zero mes kufirit të Kosovës e Serbisë. Ishte gazetari vendas Zeqir Mehmetaj, ai i cili përmes telefonit e xhiroi këtë moment. Mirë po, ky veprim nuk do t'i pëlqente as pak ushtarakëve serb. Se si rrodhe gjendëngjarja ka treguar vet Mehmetaj. Fillimisht kemi hasë në patrulla të forit italian, të cilët na sugjeruan që ku të shkojmë aty në atë zonë, thani ja ku i keni atje përballë forcat serbe, ju lutëm mos i provokoni, kur më vrejten lëvizën nga pozicioni, dolen aty në rrugë, edhe fillun më tërheqin vrejten dhe të më thonë se mos filmo, mos filmo, mos fotografo. Nga përvoja që ka, Mehmetaj thotë se pati dyshimet e veta rreth këtij rasti. Për mua ishte dyshim se a do duhej fillimisht që forcat ushtarake serbe të jenë prezent aty të armatosur deri në dhëmb dhe me shlema, të cilët vetëm në raste edhe në gjendje gatishmërie mund të shfrytëzohen dhe të përdoren. Lidhur me këtë ka reaguar dhe antari Komisionit për çështjet e sigurisë dhe mbrojtjes, deputeti Sem Berisha, duke kërkuar veprim të menjëhershëm institucional. Prezenca gjandarmërisë serbe është parë edhe në të kaluarën në këtë zonë, ku ka pasur edhe rastime nga ta. Pas raste kur edhe kanë arrestu barin të Istogut. Gjandarmëria serbe në të kaluarën kishte patrulluar disa herë edhe në Karaqev të Kamenicës.
Në anën tjetër, misioni paqëruajtës i NATO-s në Kosovë, KFOR-i, ka komentuar veprimet e qeverisë së Kosovës lidhur me hapjen e urës në Bilu Minibër. Në një komunikat për media, KFOR-i ka thënë se çdo veprim në lidhje me urën duhet të merret në kuadër të dialogut në Bruksel. KFOR-i ka thënë se ky qëndrim i tij ka qenë i qartë, transparent dhe konsistent gjatë gjithë kohës. Qëndrimi ynë për këtë çështje ka qenë i qartë, transparent dhe konsistent gjatë gjithë kohës. Çdo vendim në lidhje me hapjen e urës kryesore mbi Lumin Ibër duhet të merret në kuadër të dialogut të ndërmjetësuar nga BE-ja ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, të cilin ne mbështesim plotësisht, kur nuk do të spekulojmë për ndonjë skenar hipotetik, ka thënë KFOR-i. KFOR-i ka shtuar gjithashtu se ka pranit përhershme në urë dhe vazhdon të kryej patrullime të rregullta në zonat përreth. Derisa hapja urës e Ibrit po cilësohet veprimi i gabuar nga ndërkombëtarët juristët vendor, po e cilësojnë antikushtetues një vendim të Ministrisë së Tregtisë, i cili cakton marzhën e fitimit për pompat e derivateve. Të njëjtën po e kundërshtojnë edhe shoqata e naftëtarëve. 0.49 dollar është aktualisht çmimi në bursën ndërkombëtare. Por litra e naftës në vendin tonë sot kushton për rreth 82 cent më shumë. Në shumicën e pompave, ky derivat shitet për 1 euro e 31 cent. Kjo mos përstatje shmimeve vendore në krasim me levizjet në tregun botror, ka bërë që Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë ta përcaktoj një marsh për produktet e naftës. Me qëllim mbrojtjen e konsumatorit, mbrojtjen e konkurrencës dhe për të menjanuar çrregullime në treg, MIND ka marrë vendim për caktimin e çmimit dhe masave tjera mbrojtëse të produkteve të naftës. Si pas këti vendimi, marzha tregtare maksimale lejuar e shitjes me shumicë është 2 cent për litër, kurse marzha tregtare maksimale lejuar e shitjes me pakicë është 12 cent për litër. Ky vendim i ministrisë nuk po i pëlqen naftarëve, të cilët thonë se nuk janë njoftuar fare për të. Bizneset nuk janë të njoftuar lidhur me këtë vendim. Bizneset duhet të njoftohen me shkrim ose në mënyrë elektronike apo në email. Vendimi gabuar dhe nuk ka arsye që të hyjë në fuqi, humbin bizneset dhe shteti. Marzha e fitimit për momentin në tregun kosovar ka qenë nga 10 cent deri në 14 cent. Kosova është treg i lirë sipas kushtetutës. Nëse ka abuzime, pse nuk po merren masa ndaj atyre kompanive? Kritika për MIND-in ka edhe ish kryetari i autoritetit kosovar të konkurrencës. Si pas Valën Presteshit, tregu i derivateve tash do të shregullohet edhe më shumë. Unë mendoj që Ministria nuk pi ullë qmimet realisht, po vetëm po e dëmton tregun, po e deformon tregun dhe po i mundëson kompanive që të bojnë kartel të qmimeve. Sepse ja ka mundësuar që 12% të ashesin me një marsh, me 12% të kenë fitim, kompanit që shesin derivate me pakicë. Në anën tjetër, njësit e ligjit theksojnë se vendimi është edhe në kundërshtim me kushtetutën. Ne e kuptojmë faktin që qeveria duhet kujdeset për meqenjen e shtetarëve, por jo në situatat kur me vendimit e tyre paraqesin mundësinë ndërhyrjes në ekonomi lirë të tregut, e cila është e rregulluar si e drejtë kushtetuese. Ministria ka njoftuar se inspektorati qendror i mbikëqyrjes së tregut ditëve në vijim do të intensifikojë mbikëqyrjen e tregut edhe sa i përket cilësisë dhe sasisë së produkteve të naftës. Tërgash në rubrikën In the Out, sot trajtojmë ditën ndërkombëtare të zërimve. Ata në këtë datë morën urime nga krer institucionesh, por po kërkojnë mbështetje më të madhe prej tyre, e si simbolik patën edhe një aktivitet. Përmes këtij postimi në Instagram vlerësoi lartë të rinjtë e Kosovës. Madje këta, presidenti i Kosovës Vjosa Osmani po i konsideron potencialin më të madh të vendit. Por njëjt nuk po mendon kjo kategori. Madje këta po kërkojnë mbështetje më të madhe nga institucionet. Asë një sistem politik nuk kanë mënu për rinin tonë. Kanë mujtë shumë me bo, kanë mujtë me bo trajnime, kanë mujtë me bo ma shumë për vendin tonë. Më rinja i cënjash se s'po konë bështetje për shtetit. Për shkak që nuk e gjetën hapsiren për t'u zhvilluar brenda shtetit, vetëm në komunën e Ferizajt, brenda vitit, 70 nxënës u larguan jashtë Kosovës. Po për të njëjtën arsye, më shumë se 220.000 qytetarë të Kosovës kanë emigruar në dekaden e fundit, thuhet në të dhënat e Agjencisë së Statistikave të Kosovës.
Pavarësisht kësaj, për ditën ndërkombëtare të të rinjve, pandimin e institucioneve, tar arritën të organizojnë një aktivitet. Ne këtë punën që e bojmë sillet të rëtreve dhe jemi organizuat me të rinjë, që shëva dhe emnin, Youth and Human Rights, Nicë me të rinjë për drejtat njeriut. 5 mars që marrin pjesë në aktivitetet tona, jenë zakonisht për moshës 18-30 vjeç, ka angazhim të nalë, ka interes të nalë për në marrë pjesë, vërejtë që është një munges e aktiviteteve dhe punëve që të ne bojnë Kosovë, përveç neve ka organizatat tjera që bojnë punë shumë të madhe me të rinjë. Rreth 50% e qytetarëve janë deklaruar të pakënaqur me drejtimin aktual politik të Kosovës. Sipas kësaj ankete të UNDP-s, thuhet se afërsisht gjysma popullsisë nuk i sheh proceset demokratike në Kosovë në drejtim pozitive dhe as për ekonominë nuk ka pikpamje pozitive. E me këtë lajm po e mbyllim edhe këtë edicion informativ të kësaj të hënë në Fokus, derisa vetëm pas pak keni edicionin më të ri të emisionit veror Era Veru. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj, mirëmbëjtje.